nëse sërti keni bërë një jetim të agjerorë Ramazanit dhe të apërjetoni se qëfar dhe tot Ramazan. Në këto ditë një zeta vere, të gjithë janë preokupuar me vapën, ne jemi preokupuar me Ramazanin. Ky është ndryshimi, po faktikisht ajo që na bashkon është se të gjithë kemi preokupuar me atë se si do të freskohemi. Ky Ramazan që ne e presim me kaq afsh edhe me kaq dëshirë nuk ka të bëjë fare me besimin. Madje edhe nëse është nxehtë, ne e presim po me aq dëshirë sepse mendojmë që do na fllavizë dhe do na freskojë në dy dimensionet, në dimensionin e kësaj jete dhe dimensionin e botës tjetër. Dhe këtu qëndron një prej kuptimësimeve të thella, kuptimësive të thella të Ramazanit. Unë ndihemi privilegjuar që jam për të tretën herë në këtë sallë për që në emrin e Myftinisë Elbasanit t'ju përshëndes, t'ju uroj mirëseardhjen, të drejtoj këtë simpozium. Kam mundësuar sot nga Saranda për të qenë këtu. Ndodha 2 orë para dhe bëra edhe një xhiro ndër për Elbasan. Më pëlqen si qytet, ka hapësira, ka gjithërim edhe ka iman të fortë. Vetë jam gato që klikoj gjithmonë tek xhamia mbret, sepse më pëlqen mesazhet që vijnë nga Elbasani. Jemi në këtë simpozium të organizuar nga Myftinia e Elbasanit, mbi mirësitë dhe vlerat e muajit Ramazanit. Fillimisht do të dëgjojmë Kur'an nga Hoxh Besnik Mollosi, e ftoj këtu në skenë dhe pastaj do të dëgjojmë fjalën përshëndetëse të Myftiut të nderuarit Zonë Takim, edhe do kemi edhe disa fjalime nga të përzidhurit për të folur rreth Ramazanit. Besniku. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawma idhin khashi'a 'amilatun nasiba tasla تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salam ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Falenderojmë Allahun e madhruar i cili na bëri të mundur që të ndihemi sot në këtë sallë. Dhe padyshim për të kujtuar të për të pritë këtë muaj të madhushëm të Ramazanit, sa të pak, edhe që pse dimi disa gjëra, nevoj ka një ju pra me i përkujtu, si shtë dhe Allahu Azza wa Jall, dhe kërë fejin në ardhik në ardhën parë mu'minin, përkujtoj besimtarët se më të vërtet, përkujtimi i bëm dobi i besimtarët. Ndëruar kërëtar, në kërëtar e komitetit musliman, Zotë Bujar Spahil, të ndëruar imam vlar, të ndëruar besimtar, motra dhe vëzë besimtar, jemi në vërtimin të këtij muaji të bekuar të Ramazanit dhe kam kënaqësinë time dhe privilegjin tim që në emër të Muftisë së Elbasan dhe në emrin tim që drejtohem me urimet dhe përgëzimet më të mira duke dëshiruar shëndet, mirëqenie dhe agjërim të lehtë të muajit të bekuar të Ramazanit. Duke ditur se Islami është udhëzimi hyjnor i cili shoqëron njeriu në për të gjithë fazat e jetës së tij, pa marë parasysh vendin dhe kohën, njëriut i ofron mundësinë reale të rregullimit të jetës duke shkruar atë në kryer obligimeve që dalin nga Kurani i famëlart. Nisur nga ky parim, agjërimi i muajit të Ramazanit e pajis besimtarin edhe më shumë me ndjenjën e dashurisë, respektit, vetëdijes, urtësisë, solidaritetit, zemërgjërsisë, devotshmërisë dhe moral edukat të fort në raport me krijuesin e tij. Muaj kur na bashkojnë edhe më tepër ibadetet e namazit, shëfyri e iftarit, zekati e sadakaja, solidariteti i bamirësis, i mirëkuptimit, e përkujdesja nga atyre që kanë nevojë. Thërret këj muaj pra që të jemi edhe më afër të Allahu i madhëruar, më tolerant, më tolerir, më të afërt me familjen, farefisin e shoqërinë. Gjithashtu, ky është edhe mesazhi i Ramazanit. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë: kush agjëron Ramazanin me besim dhe me vetëdije, pra që Allah do t'i falë gabimet e tij të sinqerta, do t'i falë pra ata çfarë ka gabuar më parë. Pra, kush beson tek Allahu azza wa jall, imanin e ihtisabën, me besim tek Allahu azza wa jall, dhe duke kërku dhe gorizme dhe ti, pa të gjithë që Allah ose vëgjet, pra, do t'i falin më katët ati vitit cire pra për kaluar më rëfara. Lezër dhe motra, agjerimi i muaj të Ramazanit thërret një mobilizim edhe më të madhë shpirtëror, duke shkuar në ibadetet dhe bërën e vepër të mira nëse në këtë muaj, këj muaj pra është muaj Kur'anit dhe rahmetit të Allah ose vëgjet. Është rahmet Allahu azza wa jalla, është më i madh se mund të bëhet muaj të shenjtë. Synimi i Ramazanit është i pastrim i shpirtëve dhe urrëtia nga xhelozia, egoizmi, pangopsia dhe të gjitha veprat e këqija të cilat pra nuk kanë lidhje me njeriu. Agjërimi i besimtarit, agjërimi pra besimtarit i ngrenë pra në shkallë më të lartë të devotshmërisë, duke u usuar në vepra të mira, në solidaritet me njerëzit, respekt dhe njëri tjetit, duke forcuar bindjen se vlera e njeriut si krijes është e njëjtë pavarësisht pozitës, vendin apo ngjyrës që ka. Ndaj, Islami në uzon për të qenë pra një shpirt më të pastër. Në tregon Allahu azza wa jall që më të vërtet një njëri i cilë pra shpeton një jetë njëriut, më të vërtet ka shpetuar gjithë njërzimit, gjithashtu të Allahu azza wa jall, dhe i pra i cili e vret njëri me të vërtet ka vrajt gjithë njërzimit, ka mërë pas dhe motivi i desimtarë. Gjithashtu të të vlesër dhe motër desimtarë, burimi hynor, Islamit është Kurani formular i cili pra në uzon drejt moralit, dashuris e mëshirës, përkushtimit, sakrificës, tolerancës dhe paqës. Një musliman që nuk i zbaton, si që duhet, këto parime në jetën e ti, është fatkejt pra në këtë botë, pra njëriu gjithmonë në këtë muaj të madhushëm jetë sa më kujdeshëm pra ndaj atyre normave të cilë pra në kërpon Allah azza wa jall. Lusëm Allah në madhurë pra që të nëmbaj lena të nga besimtarë të cilë pra
Munim e Porta Ramazanit, ta presim me veprat mia, me pun të dobishme të kallahu se vëtet, dhe lusë më Allah më adhuru pra të më adhesoj së të pak të mujtë të mujtë për Porta Ramazanit. Dhe mos na tremi pra as vapa, as ftohti, por se musliman gjithmonë Allahu se vëtet pra i ka marrë parasysh se kush është njeriu me cilë pra agjeronit i ka ban këtë obligim këtë dëtyr, e lusë më Allah më adhuru pra që së të pak në adhesoj pra adhimin ton, e lusë më Allah më adhuru pra për këtë bot, për uzim, dhe të nabashkoj në gjeninë të i fjerdoz dhe sënë Allahu Aleyhi Vesele. Falenderojmë mëftirë nga Gjivduka që shkurt, thjesht, në mënyrë të troqt, në mënyrë shumë të kuptueshme, dha me harë, Zoti Spaiu, Bujari, Bujar Spaiu. Ai do fletë mbi dobit individuale dhe shoqërore të Ramazanit edhe shpirtërore të agjerimit misa erve. Selamu alejkum. Me emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, paqja dhe bekimet e Zotit të lartësuar qofshin mbi Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata besimtarë dhe besimtare që ndjekin rrugën e Zotit të lartësuar dhe rrugën e profetit Muhammed sallallahu alejhi wasallam. I nderuar dhe shumë i respektuar mufti i Elbasanit, Zotnia Gjimduka, shumë të nderuar imamllar të këtij qyteti, të dashur vëllezër dhe motra, kam ndjenjë dhe kënaqësinë që në emër të Komitetit Musliman të Shqipërisë dhe të kryetarit Haxhi Selim Muça, t'ju përcjell mesazhet më të mira dhe më të sinqerta në vigjilje të këtij muaji të begat që do të arrijmë inshallah me lehen e Zotit. Që Allahu na mundsojnë që të agjerojmë dhe të na falen gjunafet dhe mëkatet tona me lehen e Zotit. Të dashur vëllezër dhe motra, muaj Ramazanit është një ndër shtyllat themelore të Islamit. Një ndër 5 shtyllat, por është një shtyllë e cila me të vërtetë nëse ajo demonstrohet dhe pasqyrohet dhe reflektohet drejt, besoj që shumë gjëra të Islamit shpalosen në vendin e duhur dhe ashtu si duhet, sipas frymës së saj. Unë duke mos u larguar edhe nga vetë tema e cila që është për vlerat shpirtërore të agjërimit dhe ato sociale, edhe njëherë lutem Zotin Gjeleshanu që neve të na bëjë prej atyre njerëzve të cilët me të vërtetë e adhurojmë dhe nuk i bëjmë shok atij, dhe ecim drejt në rrugën e tij dhe e falenderojmë deri në frymën e fundit. Vlerat dhe dobitë e agjërimit. Agjërimi si institucion dhe shtyllë esenciale e fesë islame, me rregullat e përsosura juridike, përveç se është imperativ i Allahut Xhaleshanu dhe ibadet, ai në vetë përmban vlerat, urtësitë dhe dobitë e tij që janë lartësimi shpirtëror, realizimi i devotshmërisë, edukimi moral, përgatitja e njeriu të mbizotroj emocionet dhe epshet, largimi njeriu nga amoraliteti, shprenimi dhe rujtja e shëndetit. Pra në them, qëllimi i agjërimit nuk është që njeriu të praktisë vetëm gjërat ushqimore, por një herazi të praktisë edhe veset dhe cilësit që s'kan të bëjnë asë me moralin islam dhe atë njerëzor. Ska dyshim se njeriu është i përbërë prej dy komponenteve, që janë ai material, lëndor dhe ai shpirtëror. Prandaj duhet të kihet kujdes për ruajtje dhe harmonizimin e plot të këtyre dy komponenteve. Njëri prej këtyre faktorëve favorizues për ruajtjen e kësaj harmonie është edhe agjërimi, që është ndikuesi kryesor në tek njeriu, qoftë në botën shpirtërore, qoftë në atë lëndore dhe fizikisht. Pikrisht në bazë të kësaj mund të themi se dobitë e agjërimit janë të shumta. Dhe ata, si nga ana shpirtërore, ashtu edhe nga aspekti biofizik, jo vetëm kaq, por nëse agjërimin e shohim nga këndvështrimi i unitetit, s'ka dyshim se do të hasim në aspektin e kësaj kompaktësie vëllazërore dhe barazie islame dhe njerëzore. Agjërimi unik dhe gjithëpërfshirës me një organizim të lartë social, ku të ngrihet bajraku i hanës së re, do të shohim se muslimanët në për të gjitha anët e botës
janë të gatshëm të fillojnë këtë disiplinë fetare islame. Edhe kjo nuk është puna që e keni njëri mbi kokë dhe po të thotë kështu vepro, jo. Por nga ana instiktive dhe nga ana e besimit buron gjithçka që me të vërtetë njeriu, ai që i ka besuar Zotit dhe e di shumë mirë se për çfarë do të agjërojë dhe në jetën e ka lidhë ke ai, ai kudo që të jetë, në shtëpi, në shoqëri, përjashta, brenda dhe ecën me përpjekmëri përballë këtyre rregullave që ka vendosur Allahu xhaleshanehu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe dietarët e islamit të spikatur anë kënd botës që kanë qenë dhe janë dhe do të jenë këtu e mbrapa, që kanë udhëzuar dhe drejtuar dhe orientuar njerëzimin drejt kujt? Drejt së vërtetës dhe drejt rrugës së saktë. Prandaj pikërisht edhe muaj Ramazanit, ashtu si thot edhe vet Kurani, famullar Shehru Ramadan, Bismillahirrahmanirrahim, Shehru Ramadan e ledhi, unë zile fihi në Kur'an, hudellin nasi wa bejjinatin min el huda, wa el furkan, femen shejde min hum, Shehru feljesom, o men kane maridan e wala sefere, fa iddetu min e jamin uher. Sadak Allahu l'adhim. Muaj Ramazanit i cili u zbit Kur'ani, ka zbitu shpalja e Zotit Gjeleshanehu nga Lauhi Mahfudhi, pra nga plaka e ruajtur, ila Beitil Izze, në qëllin e dunjas, dhe nga qëllin e dunjas, në rëmjet Gjebrailit a.s. Gjibrilit të vahit, Gjibril Eminit Besnik, të këpëgameri sallallahu a.s. për 23 vite, ka zbitur fjale Allahu Gjeleshanehu që të ndryqoj dhe orientoj tër njërzimin, një fjalë deklarat hynore e cila i fletë se kaluarës dhe të tashmës dhe të ardhmës, pra i flet kësaj bote dhe botës për teme e cila do të vëmë në atje, do të shkojmë atje, por për të shkuar atje, për të vëmë atje, është vetëm një gjë. Vetëm një mjet udhëtimi është ai i cili kalon andaj dhe ka përcen atë urën e siratit, që kalon mbi urë, që kalon mbi xhehenem. Dhe Zoti na ruaj neve prej saj inshallah. Ai mjeti i udhëtimit është besimi në Zotin e lartësuar, besimi në profetin e nderuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, besimi në shartet e Islamit, kushtet e Islamit, besimi në kushtet e besimit dhe gjitha ato gjëra, veprimet tona, punët tona, ata të cilët i kanë besuar besimtarët, ata të cilët çfarë i kanë besuar Zotit dhe bëjnë punë të mira, punë të dobishme, punë të vlefshme. Dobit shpirtërohet agjërimit. Agjërimi, adhurimi Allahut Gjeleshanehu. Pra, para se gjithash, duhet ditu se agjërimi është urdhër i Allahut Gjeleshanehu dhe kjo urdhër kryhet vetëm për hirë të dashurisë e Allahut Gjeleshanehu. Të gjitha dobit e tjera të arritura nga agjërimi janë sporadike, që do të thotë agjërimi mbahet vetëm për të adhuruar Allahun dhe jo për interesa tjera. Agjërimi për hirë të Allahut Gjeleshanehu simbolizon dashurinë ndaj tij, bindjen shpirtërore dhe fizike të agjëruesit. Agjërimi është çështje sekrete dhe kryhet vetëm për hir të Allahut Gjeleshanehu. Atëherë s'ka dyshim se agjëruesi shpërblehet me shpërblime të mëdha dhe specifike për këtë Allahu Gjeleshanehu. Agjërimin e ndërlidh direkt me veten e tij, ku në një hadith kutsi përmes gjuhës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot: "Kullu 'amali ibn Adam la illa as-siyam fa innahu li ana azzi bihi was-siyamu jannatun." Çdo vepër e bijve të Ademit, meshkuj apo femra qofshin ata, është për ta. Çdo akt, çdo veprim i tyre, përveç agjërimit, ai bëhet për mua, pra për Allahun, dhe unë shpërblej për të, dhe shpërblimi nuk dihet se sa është. Agjërimi është mburoj për besimtarin. Si që është mburoja fizike që një njeri vesh në trupin e vesh që të mbrojt nga diçka tjetër, po në këtë mënyrë agjërimi është mburoj nga rrugët e këqija, nga epshet dhe i vëfre, kujt i vëm, egoizmit, gjelozis, smirës, gjitha smundjeve shpirtërore të cilat njeriu i posedon. Sepse Zoti nga ka krijuar me nefs, me një shpirt i cili, kur ai nuk beson, që ne jemi besimtar të gjithë, natyrisht, atëherë ai është i prirur gjithmonë për të kundërshtuar rrugën e Zotit Gjeleshanehu. Agjëruesi për hir të Allahut Gjeleshanehu meriton një hyrje, meriton hyrjen e parajsë dhe atë përmes hyrjes specifike të veçuar vetëm për agjëruesit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si ka thënë: "Inna fil jannati baban yuqalu lahu Ar-Rayyan",
يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. Vërtet në xhenet është një derë që quhet Rejan. Në për të hynë vetëm agjëruesit ditën e gjykimit e askush tjetër. E kur të hynë agjëruesit mbyllet dhe askush nuk mundet të hynë atë. 2. Agjërimi shkolla e durimit, pra maturon shpirtin. Një prej vlerave shpirtërore, pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Li kulli shay'in zakat, wa zakatul jasad as-sawm." As-siyam nisfu as-sawm. Sadaka Rasulullah fi makal. Çdo gjë ka zakatin e vet. Kurse zakati i trupit është agjërimi. Agjërimi është gjysma e durimit. Pastaj vazhdo, namazi është shtylla e fesë, agjërimi është shtylla dhe ushqimi i shpirtit, kurse zakati është shtylla e shoqërisë që mban shoqërinë në kamp nga ana materiale. Pra, feja është e vështirë të qëndrojë në kamp pa namazin, shpirti pa agjërimin. Shoqëria pa dhënien e zeqatit, ashtu siç e ushqen ngrënia trupin, agjërimi e ushqen shpirtin, ashtu siç është i vështirë vazhdimi i jetës pa ngrënë, po aq e vështirë është vazhdimi i jetës shpirtërore pa agjëruar. Agjërimi i vëfre egoizmit, nefsit të njerëzit. Njerëzit kanë nevojë të pamënjanueshme t'i mbajnë në duar frerët e vetës së egos, sepse kërkesat dhe veset e egos janë për njeriu si helme, vrasse dhe si shpata të rënda që e tërheqin atë poshtë. Egoja e urdhëron gjithmonë njeriu për keq. Profeti Jusuf alayhis salam thoshte: "Me të vërtetë unë duhet ta nxjerr veten të pafajshëm." Pra nefsi, egoizmi gjithmonë njeriu. Edhe kur është me një person tjetër, kur janë duke debatuar për një çështje, kërkon dhe dëshiron që të nxjerrë veten e tij të pafajshme dhe ta pastrojë veten e tij. Kjo është i prirur njeriu. Dhe vazhdon, sepse përveç rasteve kur Zoti ka mëshirë për mua dhe më mbron. Pra, siç thot ai, me të vërtetë unë duhet ta nxjerr veten të pafajshëm, sepse përveç rasteve kur Zoti ka mëshirë për mua dhe më mbron, vetja më kërkon për herë të keqen. Më shtyen për të keq, me të vërtet Zoti është shpërblyes dhe falës. Nefsi është vetja, egoja në jut është i tillë që sa më shumë të japësh, aq më shumë fryhet, dhe sa më shumë të fryhet, aq më shumë kërkon. Një nga lutjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në lidhje me nefsin thotë: "Allahu im, mbështetem tek ti nga dobësia dhe përtacia, nga frikacakëria dhe kopracia, nga pleqëria dhe vuajtja e varrit. Allahu im, fali nefsit tim për kushtimin dhe bëja atë këtë të pastër, sepse ti je nga më të dobishmit e atyre që nxjerrin të tjerë të pastër. Ti je Zoti dhe Zotria i nefsit tim. Allahu im, mbështetem tek ti nga dituria që sjell dobi, nga zemra që s'ka frikë, nga nefsi që s'ngopet, nga lutja që s'pranohet." Siç thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e fundit, thot: "Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la tahsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'watin la tustajabu laha." Katër principe, katër numra, të cilët dituria, sa do të jesh i ditur, nëse nuk është e dobishme, nëse nuk është për hir të Zotit, Allahu të ka dhënë mendjen, të ka dhënë gjithçka që ti posedon, dhe ti kur e përdor ashtu, jo për hir të tij, por në rrugën e djallit, edhe nëse je dietar, ti themi ne, prapse prap nuk është e dobishme. Po me kalbin la yakhsha, me një zemër që nuk friksohet, Zoti na ruaj edhe prej kësaj. Një zemër e cila edhe përveç diturisë që ka, pra lidhet me diturinë, pastaj edhe zemra kur bashkohet me diturinë nuk ndikon fare nga ajo zemër e larguar nga mëkatet njeriu. Edhe kjo është shumë e rrezikshme. Wa min nafsin la tashba, ai egoizëm, ai un. Pra uni njeriu gjithmonë që kërkon që të jenë, të duket, të shfaqet xhelozia, smira, çka smunë shpirtërore. O min nefsin la të shba, dhe pas taj lidhët me të fundit, o min davetin la të stegjabu leha, dhe lutja që nuk pranohet, që dhe thot, natyrisht nëse nuk janë këto kriterë, dhe lutja nuk pranohet. Pra, nëse nuk është dituria në vendin e duhur, nëse zemër nuk friksohet nga Allahut, nëse nefsi nuk pastrohet nga mëkatet, atëherë si pranohet duaja të ndërruar vëllezër. Pra ne edhe agjërimi është shtylla kryesore themelore që i vënë fre kujt, njeriu që të kujtoj Zotin e lartësuar.
edhe më poshtë duke mos u zgjatur, e vëmë. Vazhdo. Në këtë kuptim agjerimi është simbol i zbatimit mbajtjes së nefsit në kontroll, prandaj agjerimi i cili është farz është bërë një nga shkollat themelore të besimit dhe është konsideruar si një nga rrugët që e çojnë me të vërtetë njerin në devocion, që është shprehja e zbatimit të Islamit. Të Islamit në vetë rrugën e njerëzit, Allahu i lartë urdhëron në Kur'an, o ju njerëz, ashtu siç e kam bërë pra, ja ju ledhina amenu, kutiba alejkum siyam, kama kutiba alel ledhina min qablikum, la'allakum tattaqun. O ju njerëz, ashtu siç e kam bërë agjerimin farz, detyrim për kombet e kaluara, pavarësisht mënyrës dhe formës, nuk e dim se si ka qenë, a ka qenë 2 sahat, a ka qenë 3 orë, a një ditë, a 24 orë, ajo nuk është e nevojshme për ta ditur, por e rëndësishme gjithë profetët janë urdhëruar që të agjërojnë së bashku me popullin e tyre, edhe ne si umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam jemi të urdhëruar që të hyjmë në këtë atmosferë, inshallah me lejen e Zotit, atmosferën e muajit të madhërueshëm. Oferta më e madhe për besimtarin kush është? Ramazani, i cili me të vërtetë është ibadeti sekret që nuk ka as hipokrizi dhe as gjë. Sado që njeriu ku është edhe në shtëpi, ku është vani për shpenë edhe duke marrë abdest, ndoshta edhe kur e fut ujin në gojën e tij, ndoshta shejtani mund t'i thotë mund të pish diçka, por çfarë e frenon atë? E frenon frika ndaj Zotit. E frenon besnikëria ndaj Allahut që lëshon sadakat. Kjo është besnikëria e robit me Zotin e lartësuar. Siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, an ta'budullaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara fainahu yarak. Ta adhurosh Zotin sikur ti e shef, pavarësisht që Allahu mënyra ai nuk na përgjason as neve dhe as kujt. Ai është dëgjues, shikues, i gjithpushtetshëm, por ai të shef në çdo veprim tënde. Sa i kujdesshëm dhe sa besnik, sa e çon amanetin në vend të tij. Kur t'jepet një amanet nga babai, nga mësuesi, nga dietari, nga më i madhi, një njeri që gëzon respekt madh, ti të dridhën kamët ty për të quar në vëtë atë amanet. Natyrisht që besnikria më e madhe për besimtarin të regohet kja agjërimi i cili sa do që të shfaqë, nuk shfaqët dhe është sekret për ne dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në përmjet fjallëve ti, haditit kutsit për Allahu Xhelashanu, thot, shpërblimi është nga ana ime, specifik. Nuk ka thandas për namaz në këtë mënyrë, edhe ai ka shpërblimin e vet, dhe gjithçka çdo ibadet ka shpërblimin e vet, sipas rëndësisë dhe meritës së vet. Por agjërimi është pak më ndryshe. Agjërimi është një frej për nefsin. Agjërimi e thyen egoizmin e nefsit. Një hadith bën fjalë për këtë specifik. Thuhet kështu: për ta edukuar nefsin, Zoti i dha dëshkime të ndryshme. Në fillim e doqi me zjarr dhe e pyeti: "Kush je ti? Kush jam unë?" Nefsi u përgjigj: "Ti je ti e unë jam unë." Prandaj Zoti e edukoi me agjërim dhe e pyeti përsëri: "Kush je ti e kush jam unë?" Nefsi u përgjigj: "Ti je Zoti i botërve, kurse unë një rob i yt i përvuajtur." Sepse njeriu gjithmonë kur agjëron, kupton shumë gjëra. Kupton varfrin, kupton urin, kupton kujdesin ndaj të tjerëve, kupton plagët sociale që atë nëpërmjet agjërimit e kanë bërë që të ndikojë ke ai. Dhe atë e të hedhë një vështrim tjetër dhe kujdes të veçantë këtyre gjërave që agjërimi i mëson njerëzit. Natyrisht edhe nga ana sociale, agjërimi është simboli i unitetit. Të gjithë, si thash, kur del hëna e re, anë e kënd botës, nga Mashriqi deri në Maghrib, pra nga linja në Perëndim, nga veriu në jug, në një orë të caktuar, pavarësisht kohëve të ndryshme që Zoti ka caktuar, të gjithë ama janë përpara Allahut Xhelashanuhu me një jetën e tyre të unifikuar, o Zoti lartësuar. Ti ke urdhëruar që ne të agjërojmë, ja ne po respektojmë urdhrin tënd. Robi është lumturia e robit, kënaqësia e tij më e madhe është sa herë ai kënaq Zotin e tij dhe i çon urdhat e Zotit në vend. S'ka gjë më të mirë dhe të ëmbël. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Lisajmi farhatan, farhatun inda fitri, wa farhatun inda liqaja rabbi." Për agjëruesin ka dy gëzime. Një gëzim është kur ai qen iftarin, hap iftarin, dhe gëzimi i dytë është kur takoj Allahun Xhelashanuhu ditën e kiametit.
kur shoh xhamalin e Zotit, bukurinë e Allahut xhaleshanehu, do të thot, o Zoti im, ti je shumë mirë që kam pasur në zemër, ti je shumë mirë që kam pasur në mendje, ti di të fshehtë dhe ata që ka publikojnë, unë kam agjëruar për ty, dhe unë kërkoj prej teve të më rizanë tënde, vetëm knasin tënde, nëse knasia jote është, atëherë gjithçka, edhe xhenetet e larta për ne janë kriju, edhe takimi me pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem për ne besimtarët është krijuar, edhe xhamalullah pa bukuria e Allahut nëse do të na tregohet nga ana e tij mënyra, forma se si, atë e di vetëm Allahu që dëshon për ata besimtarë të cilët me të vërtetë meritojnë dhe e kanë merituar sepse kanë zbatuar urdhat e Zotit që dëshon jo nga frika, por nga respekti që kanë pas tek Zoti që dëshon. Allahu nuk na frikson neve as me xhenet, as me xhenem, as me këtë, as me atë. Por Zoti na thot ne kshu na frikson. Unë kam krijuar xhenetin, o ju robët e mi. Unë kam krijuar edhe xhenemin. Unë kam krijuar dunjan, që është sprov për ju. Por ama kjo sprov, jeni të lirë në besim, bëni çfarë të doni. Rruga e drejtë është kjo. Nëse doni, nëse dëshironi, kështu duhet të esni. Nëse nuk dëshironi, atëherë do t'ju gjejë kjo, kjo, kjo. O darul xheza, o darul iqab. Pra, o shtëpia e shpërblimit, ose shtëpia e ndëshkimit. Allahu neve na ruaj nga shtëpia e ndëshkimit. Ne besojmë që men kane fi kalbihi mithkale khërtërin në iman, inshallah se jetë khullu në gjenne. Edhe sa grim sa atomit të ketë vetëm besimin monoteist, që nuk i ka shoqruar në adhurim asgjë Allahu Gjeleshanu, besojmë dhe shpresojmë që Allahu një ditë masit në shpërlaj, ose në fund dhe të qështë jeti, që të himë në xhenetet e larta që i ka krijuar për ne. Men kale la ilaha illallah dakhala al-jannah yaqulu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatun tayyibe. Fjalë shumë e bukur dhe shumë e ëmbël, shumë e mirë, shumë shpresë vonse. Ne jemi mëkatar, mëkatojmë, pra ma jemi besimtar. Do të themi o Zot, me të vërtetë ne kemi mëkatuar, por Ramazani për ne një herë në vit është si oferta që dalin për ato reklamat që shiten ato mallrat e mirë ose ulen çmimet e tyre. Edhe për ne Ramazani jo si ulet çmimi, por i ngrihet çmimi sa më shumë. Çdo thot, shpërblimi është sa më i madh dhe sa më i pakufizuar. Kjo është oferta e Allahut që dëshanohu. Ai është zotruesi i qiellit dhe tokës, xhenetit dhe gjithçka që shohim dhe nuk shohim. Atëherë pse të kujtojmë, ne? Edhe pse të humbim shpresat? Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. O ju robët e mi të shfrenuar, të çkujdesur, që ndoshta nuk keni ecur në rrugën e duhur ashtu si duhet, sikur kërkon Allahu xhaleshanuhu. Mos i ndërprisni shpresat tek Allahu xhaleshanuhu, sepse ai fal gjitha mëkatet, përveç shirkut në adhurim. Të nderuar vëllezër, besimtari musliman, e nënvizoj, asnjëherë në zemrën e ty, e ti, dhe kur nuk duhet ta paraqyjojmë, nuk vendos askën tjetër përpos Allahut xhaleshanuhu. Dhe s'duhet të vendos në adhurim. Dikush mund thotë unë adhuroj filanin, për shembull. Kjo fjalë nuk është shumë e rregullt. E admiroj filanin. E admiroj filanin, por shtrohet pyetja, me të vërtetë ky person e adhuron filanin siç adhurojmë ne Zotin? Jo. E adhuron e don ka kuptimin sinonim të tjerë. Duhet të kemi kujdes në paraqitjet tona. Kur pegam, kur Allahu xhaleshanuhu ju tha me lekve, një specifik jashtë temës, ju tha me lekve, që të respektoni Ademin, t'i boni sesh dhe Ademin, që të thot, ata adhuronin Ademin? Ja. Ato përkryri një urdhër të Zotit për të respektuar Ademin, për ato specifika dhe cilësi që kështë krijuar Allahu xhaleshanuhu që njëri në kështë bërë me të vërtet, modelin më kryesor, dhe gjitha krijesat e tia i kështë vënë në shërbimin e ti edhe me lekët, nëse ata janë një lloj gjithmonë në ibadetin e tyre dhe në zbatimin e urdhrave të Allahut që xhaleshanuhu ashtu siç ka urdhëruar ai, apo janë një lloj gjithmonë. Kurse njeriu nganjëherë i kalon engjëjt dhe nganjëherë kalon edhe djajt, ndoshta bie edhe poshtë kafshës. Po mi si bie poshtë kafshës, edhe kafsha mund të ankohet, o Zotin. Ndoshta ti më përçmove mua pse poshtë kafshës? Sepse ti ishe kafsha e cila ishte në shërbimin e ti. Ti ishe mish për ta ngrënë ai, dhe ai nuk e falendroi Zotin dhe ai nuk besoi në Zotin xhaleshanuhu. Prandaj të nderuar vëllezër, agjërimi
muaj Ramazanit që digjen gjunafet, mëkatet. Pavarësisht dobive shpirtërore dhe fizike që ne kemi, dhe sociale, që njëjti nuk kujton shumë gjëra, por ne, kur e kemi për hirtë të Zotit, Allahu të rregullon shëndetin pastaj, Allahu të pastron shpirtin dhe nefsin pastaj, Allahu të ndërton marrëdhënie tua, të mundson të ndërtosh marrëdhënie dhe të pajtohesh me vëllezërit e tu ndoshta, jo nga gjaku, por edhe si millet, si popull që jemi, por të pajtuar thjesht dhe vetëm thjesht për hir të Allahut xhaleshanuhu dhe për hir të kujt respekt të këtij Ramazani i cili e sjell njeriu në vetvete, e shpëlan njeriu. Ashtu si namazi i cili është pushimi shpirtëror për ne, si shto pejgamberi sa se nëse një lumë është përpara derës suj dhe laheni 5 herë në të, a ngjen një papastërti në trupin e njerëzit në asnjë mënyrë. Po në këtë mënyrë edhe muaj Ramazanit, dhe ditët e hëna dhe të enjte, ose tre ditët e mesit të muajit që janë sunnete, Ramazani është farz detyrimi i Allahut xhaleshanu, njeriu e rikompozojnë, e rindërtojnë dhe e rifreskojnë dhe e pastrojnë. Ku ka nevojë një makinë për të pastruar nga bota fizike? Makina që ne ecim për çdo ditë ka nevojë për të ushqyer dhe për të pastruar dhe për të pushuar edhe stomaku dhe mideja e njeriu ka nevojë për të pastruar. Ka nevojë për të pushuar, por ne nuk e bëjmë për me pushuar. Ja, ne e bëjmë për hir të Allahut xhaleshanuhu. Sot mjekët më të famshëm të botës, që ushin musliman dhe jo musliman, ku kanë hirë dhe kanë bënë analizat rreth agjërimit dhe dobive të agjërimit në botën e shëndetit të njeriu, janë me të vërtet analiza marramonse që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe Allahu xhaleshanuhu mosë mirë sepse ka urdhëruar që ne ta agjërojmë, sepse ka urdhëruar që ne të falemi, sepse ka urdhëruar që ne të kryejmë obligimet të gjitha janë në dobin tonë. Allahu s'ka nevojë për adhurimet tona. Ne kemi nevojë për knasinë e tij, ne kemi nevojë për ato gjëra që ka krijuar ai që vendosim neve në botën e përtej. Allahu neve na jep ilaçin për të kuruar. Allahu po na jep ilaçin për të kuruar. Por ama, pacienti nëse shkon e thotë jo në ilaçin e zgjidhë vet, atëherë gabohet rënd. Problemi është ke pacienti dhe jo ke doktori. Krahasimi më i lartë është për Allahun xhaleshanuhu, i cili me të vërtet ai e din se çka është e dobishme për ne dhe çka është e dëmshme për ne në dunjë dhe në ahiret. Allahu xhaleshanuhu nëpërmjet mjetit të udhëtimit la ilaha illa allah muhammedur rasulullah na përcjell neve në botën e përtejme e cila nuk kemi la emisan wa la gjelis, asti shok të afërt. Gjitha veprat nërpriten, përveç punëve mira, përveç evladit hajrit, përveç sadakas që rjedh gjithmon, dhe e evladit zinim lutet, lutet ama, gjithmon për babajn e ti, për nanën e ti, për vëllezërit e ti, dhe për dietarin i cili ka lanë libra dhe njerëzit që farbojnë, kër i lezojnë ata, që farbojnë, ndërgjësohen dhe mësojnë fenë Allah, mësojnë diturit, gjitha diturit të qënë gëzoti dhe shpërblimet i rrjedhin atje se vapet me lena Allahu xhaleshanuhu. E lutë Zotin xhaleshanuhu që të në bëjnë e për atyre njerëz dhe besimtar të drejt, të dejt, të harmonizuar, që kuptojmë një tjetër, tolerojmë dhe shmangim gjitha gjërat, jo vetëm në Ramazan. Unë e thash Ramazani është një ofertë për ne, që në mban neve nga ky Ramazan dhe në Ramazanin tjetër. Në manë me oksigen, në manë me kalori, edhe duke përcjell me 600 shevale tjera me ratë që është në ata që janë sunete. E lutë Zotin që familjet tona, vëllezërit tonë, motrat tona, kudo që janë, gjithë njerëzimin ta udhëzojnë në rrugën e drejtë, në rrugën e imanit, në rrugën e vetë fjales iman, besimit, sigurisë, që nuk ka asë që të keshë nga jo vetëm se hajër, në rrugën e ati imani që dhe përton gjitha ersira dhe rrugët e paditura të gjithë botës së përtejme. Ai iman që ka ardhur nga qielli i lartë, ai Kur'an, fjalë Allahu xhaleshanuhu, që është fjalë e tij për të dëshuar njeriu, për të dëshuar njerëzit nëpërmjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thjesht ashtu siç lëshohet shpirti në trupin e një njeriu që është në barkun e nanës një fëmije, ashtu lëshohet edhe imani me lehen e Zotit ku ai don, kur ai don të ndizet vetëm me dorën e Allahut xhaleshanuhu, vetëm me lehen e tij. Ne vetëm kryejm dhe shpjegojm dhe tregojm. Por atë që e ndes, atë nur që e lëshon, është vetëm Zotë i lartësuar. Edhe njëherë, du Zotë xhaleshanuhu që të nabëjnë edhe inshallah një Ramazan begat, gjithë e lbasanlive inshallah një Ramazan të hajërt, me gjitha begatit më të mira, dhe Zotë i na uzoft në këtë botë, në botë në përteme, ju faleminderit.
E falenderojmë për të fjalim vetë ndërlyrë një moment Zotis Pajur dhe ta ndoshta më zjatën, por faktit ishë ku ka fjallë mirë, ku ka mesajët mirë, për njëse nuk është, nuk ka as zjatë, zjatëja as shkubim. Lera është e fjallit dhe jo fjallit. Lera të rektori Roqë zimit për fjallimin e ti. Selamu alaikum, njësa e vërë. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi, wa man wala. Falenderimet i takojnë Allahut, faqe dhe bekimet e Allahut, qofshin mbi profetin Muhammed alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Insha Allah taala, do të mundohemi që ta shkurtojmë sa më shumë për shkak të atmosferës së nxehtë, vapë. Tema që do të flasë është si duhet që muslimani ta presi muajin e Ramazanit. Ose, me një pyetje tjetër, kush janë format më të mira që muslimani ta presi këtë muaj të agjerimit? Patyshim se muslimani ose kërkohet prej muslimanit që disa sezone adhurimi që janë shumë të mëdha, të cilët puna është e pakët, përfitimi është shumë i madh, duhet që muslimani mos neglizhojë, por të mundohet të konkurrojë, të punojë sa më shumë, sepse kjo është këshilla që Zoti Xhelel Xhelaluhu e porosit çdo besimtar duke i thënë: "Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun." Dhe në këto gjëra le të garojnë garusin. Pra që do thotë në adhurime, në vepra të mira, në ato punë të cilët Zoti ndonë dhe është i knaqën me dhe. Për të pritur muajin e Ramazanit, ne do të tregojmë disa nga këto rrugë ose disa nga këto forma, me qëllim që të bëhet e qartë dhe para se të vinë të përgatitet. E para është lutja. Do thotë që muslimani ta lusi Zotin e tij me qëllim që ta arrijë këtë muaj të agjerimit, pra muajin e Ramazanit, dhe i të gëzoj një shëndet plot, me qëllim që tjetë sa më aktiv për ta shfrytzuar dhe për ta gjallëruar këtë muaj të agjerimit në agjerim, me namazin e tarawive, me leximin e Kuranit dhe me përmendjen e Zotit Xhelel Xhelaluhu. Dhe zër kjo, ose kjo mënyrë ka qenë, ose kjo formë ka qenë, forma e profetit Muhammed alayhisalatu wassalam. Na transmeton Enes ibn Malik, radiallahu ta'ala anhu, thotë, se profeti alayhisalatu wassalam, momenti kërë hynte, muji i Recepit, thoshte, Allah më darit lena fi Recep, o Shaban, o Bellidhën e Ramadan. O Zot, në përgaton në mujin e Recepit, Shabanit, dhe në bëjtë të mundur, o Zot, që ne të arrim mujin e agjerimit, pra mujin e Ramazanit. Pra, ky hadith në tregon qartë që profeti a.s. e luste Zotin që të arrim të këtë mujin, me qëllim që të aktivizohet, dhe të adhuron të këtë muaj, sepse këtë muaj është muaj i mirësive dhe i begative. Ne po të vëmëre, edhe djetarët tanë të parë, ishin për atyre të cilët e i kërkonin Zotit, dhe i luteshin Allahu Xhelel Xhelaluhu, që të arrinin këtë muaj, pra transmetohet 6 muaj para. E lusnin Zotin që të arrinin këtë muaj të agjerimit, me qëllim që të që të futeshin, ose një qëllim që të gëzonin arritjen e këtij muaji, sepse në këtë muaj vlerat janë shumë të ndaja. Dhe ata e kuptonin se çfarë do thotë. Dhe pasi arritin këtë muaj, pas këtij muaji e lusin Allahu Xhelel Xhelaluhu, pasi e gjallëroshin muajin me agjerim, me namaz, me Kur'an dhe me dhikr, atëherë e lusin Allahun që t'ia pranonte agjerimin e tyre. E dyta është se pasi muslimani e mbërrin këtë muaj, do thotë se është një begati, është një mirësi e madhe që Zoti ta dhuroi. Pra kërkon prej nesh një falënderim dhe një lavdërim të madh të Allahut Xhelel Xhelaluhu që ta dha mundësinë që arritë, se shumë prej nesh nuk arrin këtë, ose një pjesë e njerëzve që dëshirojnë të arrin nuk arrin dot, ose një pjesë e tyre janë smur dhe nuk arrin dot që ta prekin ose ta gëzojnë muajin e Ramazanit ashtu siç kërkohet. Dhe për këtë arsye, në momentin kur ti e arrin këtë muaj, atëherë kërkohet falënderim dhe lavdërim
Allahu Xhelle Xhelalu për këtë përgatitje që i dha. Thot Imam Nawawiu në librin e tij Al-Adhkar, thot se është e pëlqyeshme për atë njeri i cili i përsëritet një begati e dukshme, ose i shmanget një e keqe e dukshme, që t'i bi Allahu në sejde si shenjë falenderimi, ose t'a falenderoj dhe t'a lavdëroj Allahu me ato forma dhe me ato shpreje të cilët i përkasin dhe i përshtaten Zotit Xhelle Xhelalu. Dhe nuk ka dyshim se begatia më e madhe që njeriu ose nga begatit e mdaja që Allahu ja jep për robit ti, është t'i japi sukses që ta adhuroj Allahu ashtu si që dëshiron Zotit Xhelle Xhelalu. Dhe normalisht muaj i agjerimit, muaj i Ramazanit, ose futja e këti muaj, ose arritja e këti muajt, është një nga begatit që normalisht kërkon falenderim dhe lavdërim të Allahu Xhelle Xhelalu. E treta, duhet kuptoj besimtari se momentin kur vjen muaj i agjerimit, muaj i Ramazanit, duhet tjetë para se pjeti muaj, duhet të dominon një atmosferë gëzimi, atmosferë lumturie, dhe më thanë qoftë në ambientet ku a jeton, por edhe në shpirtit e ti. Pra po të vjen një mrekulli dhe po vjen një mirësi e madhe. Më thanë, mirësia është aq e madhe, sepse për këtë mundje tim gjithë. Hapën ndryet e xhenemit, të mbyllën ndryet e xhenemit. Pra do të thotë që Allah po t'i mbyll të keqen dhe po t'hap të mirën, po kjo e mirë është e hapme shumë, me qëllim që ti punosh pak dhe do t'a fitosh atë me lejen e Zotit. Prandaj ka ardhur hadithin e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, i cili thot: "Ja'akum shahru Ramadan." Ju po ju vjen jua, po ju vjen juve muaji i agjerimit. Muaji i agjerimit është muaji begat, thot profeti alayhi salatu wasalam. Agjerimin e këtij muaji të Allahu ja ka bërë obligim. Sepse në këtë muaj, thot profeti alayhi salatu wasalam, hapen dyert e xhenetit dhe në këtë muaj mbyllen dyert e xhenemit. Pra hadithi është i gjatë, të cilët tregon vlerat dhe mirësitë e këtij muaji. Pra, do të thotë se profeti alayhi salatu wasalam me këtë hadith po na tregon se po të vjen diçka shumë e mirë që do thotë do të jesh i gëzueshëm, kesh lumturi dhe dominon atmosferë gëzimi në shpirt, po edhe në ambientin ku jeton, që familje apo në atë shoqëri, sepse po të vjen një lajm shumë i madh, një lajm shumë i mirë që Allahu Xhelle Xhelaluhu shumë liron prej zjarrit të xhenemit. Dhe shumë njerëz do t'i fusim në xhenet nëse ata realisht bëjnë atë që Zoti Xhelle Xhelaluhu e porosit. Kështu kanë qenë edhe sahabët, shokët e profetit alayhis salam, edhe njerëzit, pra edhe fëmijët e tyre tabiinëve, pra njerëz të mëdhenj, njerëz devotshëm, edhe dietarët tan, të cilët gëzoheshin pamas kur merrshin ose kur afrohesh muaj i madh, muaj i agjerimit. E katërta vlezër është muslimani pa tjetër duhet që të bëjë një program ose një strategji për të shfrytëzuar muajin e Ramazanit. E them këtë fjalë sepse po të shikojmë njerëzit vendosin disa projekte edhe në mënyrë detaje për të shfrytëzuar çështjet që kanë bënë me jetën e kësaj bote. Shumë pak shohim dhe shumë pak vërej njerëz të cilët vënë strategjia tyre ose programet tyre për të shfrytëzuar ose për ahiretin e tyre, pra, për vepruar atë që Zoti Xhelle Xhelalu e dhën dhe është i kënaqur. Dhe nga këto projekte është muaji i Ramazanit, muaji i mirësive që padyshim kërkohet për secilin prej nesh, vendosim një program praktik me qëllim që të shfrytëzojë ditën dhe netët e agjerimit. Pra ditët e agjerimit, ditët e Ramazanit me agjerim, dhe netët e Ramazanit me namazin e natës, që janë taravit, ose me leximin e Kuranit dhe me përmendjen e Allahut Xhelle Xhelalu. E pesta, kërkon për secilin prej nesh një vendosmëri të sinqert dhe të drejt, para se vi muaj i Ramazanit, se unë do të shfrytëzoj këtë muaj maksimum. Pra, do të mundohem me lejen Allahut të shfrytëzoj sa kem mundësim. Sepse kush është i drejtë i sinqert në adhurimin e Zotit ose në këtë projekt, normalisht që Zoti do ta ndihmoj dhe Allahu do t'ja lehtësoj rrugët e hajrit dhe rrugët e mirësisë. Zoti na jeti kurador, na tregon dhe thot: "Falau sadaqullaha lakana khayran lahu." Nëse ata do të ishin të sinqertë dhe të drejtë me Zotin, atë do të ishte në të mirën e tyre.
E gjashta, para se vi muaj Ramazanit, kërkohet për çdo besimtar që të mësoj dhe të kuptoj çështjet që kanë bënë me agjerimin. Sepse është obligim për çdo musliman që të adhuroj Allahun e ti, Zotin e ti, me dituri. Dhe në këtë rast ne jemi në agjerim. Agjerimi sa më shumë të dish dhe të kuptosh, do të thotë që ti jetë sa më i pranueshëm dhe sa më i sakt ke Zoti Xhelel Xhelalu. Prandaj Zoti na thot Kur'an, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Zoti na thot, pyesni njerëzit e ditur nëse ju nuk i dini. E shtata vëzër, besimtari duhet të vendosi para se të vijë Ramazanit që ti braktisi të gjithë veprat e këqija, të largohet prej mëkateve dhe të bëjë një tobe që do thot një pendim sinqer për të gjithë veprat e këqija edhe të shkoputet me njëherë prej tyre gjenafeve dhe mos i kthehet të më kur para se të vijë Ramazanit. Sepse muaj Ramazanit është muaj i pendimit, muaj që Zoti Xhelel Xhelalu i fal mëkatet e njerëzve. Muaj që në çdo natë Ramazanit Allahu liron njerëz prej zjarrit të xhenemit. Dhe normalisht kërkon prej secilit për nesh tobe, pendim, distancim dhe të largohet prej mëkateve dhe punëve të këqija dhe mos i kthehet më atyre kurrë. Allahu na thot Kur'an, "O tubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minun la'allakum tuflihun." Pendohuni tek Allahu të gjithë ju o besimtar, me qëllim që të shpëtoni, me qëllim që të fitoni. Sepse muaj Ramazani është muaj, sikurse na tregon profeti Ali sallallahu alajhi wasallam në një fjalë të tij kur hypi në shkallët e hyjbes, dhe erdhi Jibril Ali sallallahu alajhi wasallam dhe i thotë që o Muhammed, ai njeri i cili e zë muaj Ramazani dhe vdes, por ai nuk i është falur mëkatet atij njeriu. Dhe është prej panorëve zjarrit, e largoft Allahu për mëshirës ti. Thuaj amin, i tha profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam amin. Pra do thot që muslimani nëse nuk pendohet në këtë muaj, atëherë kur do të pendohet? Gjithashtu, para ardhjes së muajit Ramazanit, e teta është se muslimani do të përgatitet mirë që të informojë edhe besimtarët e tjerë, të cilët kanë ose janë dashamirës besimit tonë, janë dashamirës të islamit, por kërkon që ne vetë përgatitemi që ti përcjellim atyre këtë mesazh. Dhe përcjellja e mesazhit është ose me fjalë, ose nëpërmjet librave apo broshurave, ose nëpërmjet diskeve ose kasetave, ose nëpërmjet formave të ndryshme të cilat janë sot me qëllim që të krijohet një atmosferë që mos mundihet muslimani i vetëm kur agjeron, po të jetë shoqëria e gjithë, sepse kur ka shoqëri që agjerohen gjithë, normalisht dhe bëhet dhe më i lehtë agjerimi i muajit të Ramazanit. Dhe fundi i vëllezër është që para se të vijë muaji Ramazanit, çdo musliman do të hapi një faqe të bardhë e para me Zotin e tij, duke kërkuar ose duke bërë tobë të sinqertë. E dyta me profetin e tij Muhammedin alayhi salatu sallam, që ti bindet atij në të gjitha urdhrat dhe të largohet dhe të distancohet prej gjitha atyre ndalesave që profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar. E treta, me prindin, me të afërmit, me fëmijët, të sillet mirë dhe të mbaj lidhjet farefisnore. Dhe e katërta e fundit është që me shoqërinë e tij ku ai jeton, të sillet mirë dhe të jetë i dobishëm për shoqërinë. Sepse profeti Ali sallallahu alaihi wasallam na tregon hadithin e tij, thot: "Afdalun nas anfa'uhum linnas." Më i miri për jush është ai i cili është më i dobishëm për shoqërinë e tij. Ne lutim Allahun xhela xhelaluhu që na bëj të mundur që ne ta zëm këtë muaj të madh dhe lutim Allahun xhela xhelaluhu që ne këtë muaj ta shfrytëzojmë me ato vepra të cilët Zoti i don dhe është i kënaqur. Dhe lusim Allahun xhela xhelaluhu sikurse na bashkojë në këtë vend, na bashkojë në xhenetin e tij Firdaus. Zoti ja shpërblet. Ju faleminderit. Selam aleikum. Ai fal amani was surur fika al ataya wal ujur.
مرحبان يا مرحبان زين الشهور jour après jour à mon d'amour tes sourcilia bienvenue meilleur de moi bienvenue bonheur et joie notre moi ça bonheur et bien we welcome you month we all adore we pray for happiness